Pol, fillimisht sa i përket relacionit tonë në qeveri opozit edhe mënyrën si kemi bo opozit. Ky ka qenë mandati i parë i kësaj qeverie. Dhe sikur ne gjatë këtij mandati do të kishin qenë shumë xhershëm, shumë tashmë, duke bllokuar edhe kuvendin, siç kanë bërë këta në mandatin tonë të tretë, kur e kemi pasur domethënë të vëhet, kur kemi qenë me Lidhen Demokratike të Kosovës, kishim hyrë në një fazë të tillë, mendoj që i kishim amnestu për dështimeve të mëdha. Qetësia jon, jo qetësia, po mos angazhimi i dhunshëm dhe i ashpër, ma dinamik, në është ta ka bon me orën shpreje ma shumë dështimit të tyre. Ne as suksesin e tyre, as dështimin e tyre nuk kemi mujt me nalë, sepse këtu është trot pyqja, po mirë tja, pa ja do të keqen Kosovës, po s'ku mujt me nalë. As të miren, po as me ndalë, me bo një pun të mirë për Kosovën, s'ku mujt me nalë, po as të keqen s'ku mujt me nalë. Sepse kjo është opozita, është e pafuqishme me numra. Pra ndaj ne, unë menej që e kemi marrë një borë mbi vete, e kemi marrë një borë dhe kemi marrë goditje të mjaftueshme që s'po bëjmë sa duhet, për faktin që e kemi lënë më shumë me u vënë në paaftësia e këtyre njerëzve, pa dituria e këtyre njerëzve. Hajnia e madhe në energji edhe në kontrata një burimore e kësaj qeverie. Dhe tash, dëgjoj, Kostoja është qeveri, po që Kostoja është jetesa e qytetarit më e keqe se sa që e ka bërë para 2 viteve, edhe për shkak të inflacionit, edhe për shkak mos përgjigjes me politika të duhura fiskale, situatës së cilës jemi ballafaquar, rritjes së çmimeve, mos rritjes së pagave. Sot Republika e Kosovës ka pagën më të ulët mesatare në rajon. Pra ma e ulta e para në mbi neve është Shqipnia me dikon 750 euro, paga mesatare, ne e kemi 500, ndërsa ki molin e zi 1050 euro pagën mesatare. Pra ne e kemi një mundësi, kemi një potencial më të madhë. Mirë po, duke qenë se jemi qeveris nga një qeveri, ku komplet politikat e saj, i ka pas të orientu një ju edhemi në skema sociale, i ka bloku projektet kapitale komplet, dhe duke u mundu me shu krizen me ato intervenimet 50 euro, 100 euro, 200 euro, që i ka bo për kategoritë ndryshme. Dhe këtu është vend pa paftësia atyre, pa ditunia atyre, dhe mos eksistenca e projekteve të cilat realisht i kanë trumbetu sa kanë qenë opozit, dhe kur kanë arën pushtet, dalin që këta krejt që ka din, është me shprendo bugjetin në për skema sociale nga ai bugjet që mledhet nga Dogona dhe nga OTK-ja. Pra ndaj si opozit, kemi marshmin, jemi godit në vazhdimësi që s'po bëjmë sot duhet, mirë po është dasht me ilon hapsir më po. është dasht me qenë këta ma qetë për me po qytetarët e Republikës Kosovës pafësin e tyne. Unë jam me i bindun që sot si opozit do të arrim të akryojmë qeverinë e re. Këta njerëz, sot qytetarët në vendin tonë një tonë me keqë. Sot pagat janë më të ulta. Po i bindur që BDK-ja sot nuk vazhdon të fiton? Absolutisht, unë jam i bindur që Partia Demokratike e Kosovës do ta mandatori që do dje nga Partia Demokratike e Kosovës do ta krijojë qeverinë e ardhshme që do ta udhëheqë për 4 vitet e ardhshme. Këtu jemi më së të bindur. Dhe unë shoh edhe debatin që kemi pasur në studio të ndryshme televizive për rreth sondazheve që kemi bë. Unë po ju them që Partia Demokratike në zgjedhjet lokale 2021 në dy komuna na kanë zier fitues. A dhe ato jo sigurt. Drenasin do ta fitoni me siguri. Skënderajin e keni 50-50. Kemi dalë me numrin më të madh komunave. Kemi dalë me 9 komuna. Pra mendoj që njëjtë do të përsëritet edhe absolutisht sepse paknatësia e qytetarëve në raport me këtë qeveri është jashtëzakonisht e madhe. Tashmë jemi në fazën e fundit, ne si grup parlamentar i Partisë Demokratike ju e dini që nga qershori i vitit kaluar i kemi bllokuar gjitha marrëveshjet ndërkombëtare. Për 2 vite gjys i kemi votuar 52 marrëveshje ndërkombëtare në kuvend me vlerë prej 850 milion euro. 300 milion euro për tyne s'kanë mujtë me u shfrytzu për shkak të masave. Ndërso tashmë kemi hyrë në një periudhë ku jemi duke u mundu mja bloku se cilin pore të levizis kësaj qeverie. Edhe marrëveshje ndërkombëtare, sepse këtë i votojmë. Çfarë marrëveshje ndërkombëtare të votojmë ne kur ato s'po arrin me inkasu as fondet që janë votu para 2 viteve, para një vite e gjysë, pra nuk po arrin me u rimbursu mjetet të cilat janë votu nga marrëveshjet vitit para prak, pra për vitit 2023 e një pjesë atë vitit 2022. Unë konsideroj që tashmë jemi në kohën e fundit, unë besoj që unë zgjedhje presa dhe gjatë verës, unë nuk besoj që do të jetë shtatore ajo që do të nxej apo tetore, unë besoj që zgjedhjet do t'i kemi edhe më herët, pra komplet angazhimi ne që jemi në baza ditore të angazhuar, të fokusuar në politikë edhe që kemi kontakt edhe informacione, ne tashmë shohim që zgjedhjet besoj do t'i kemi dikun ka mes i verës. Ka mes i verës. Ndërsa sa i përket ato më ndërkombëtare, kisha pas çep me Fol Bernardi pak më shumë se është më kompetent. Po duke në fund. Jo, vetëm nëse më lejon shumë shkurt, po mundona më përgjigj. Faleminderit Brim për një kemi më rënd, mundesh më ndërhyj. Për një si më thon konceptualizim
të qartësimit shumë të mirë. Unë besoj që sa i përket qartësimit pozicionit PDK-s në raport me miqë dërgumtar, ne kemi bërë një pun të shkëllqyshme. Sepse, dhe thot, ne kemi pas kontakte intenzive me gjithë aktert e përfshirë në gjitha proceset që kanë bëjnë me Kosovës. Me Shtetet Bashkuara të Amerikës, kryetari ka vizitu Washingtonin disa herë, Bruxellin shumë shpesh, qendrat kryesore evropiane, dhe kemi pas një qartësi në pozicionet dhe konsistencë në ato pozicionet që kemi marrë. Dhe miqë tonë ndërkombëtar nuk kanë qenë të surprizuar nga ajo se çfarë po thot dhe çfarë do të bëjë PDK-ja. Që unë besoj, është njëra prej kvaliteteve transishme të një partije politike, po sa shesh nëse ajo parti politike provën që të marrë pushtetin dhe të qeverisë me një vend. Ajo që ti e din shumë mirë, që vlerësohet shumë në ardhënien ndërkombëtare, është një konsistencë dhe një parashikueshmëri e pozicionit në raport me çështjet që kanë interes përbashkët. Çështjet që kanë bënë me Kosovën janë çështje me interes përbashkët të Kosovës dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian, NATO-s dhe vendeve tjera. Dhe këtu, edhe në momentet dhe pikat në cilat ne kemi pas kritika, ne kemi qenë gjendje që ato kritika ti diskutojmë dhe t'ju shpjegojmë miqve tonë ndërkombëtar dhe të kemi një dialog me ta. Ajo që po e penalizon Kosovën për shkak të kësaj qeverie, është që qeveria nuk po arrin as të ketë një dialog të vazhdueshëm me miqtë tonë ndërkombëtar. Koordinimi të cilin kryeministri gati e bëri të marrshëm këtu në Kosovë, nuk do të thotë që ti të pajtohesh me gjithçka që vjen nga miqtë ndërkombëtar, po të kesh një proces përmes cilit i afron dallimet. Ty të kujtohet personalisht me punën që kemi bërë në transformimin e FSK-s. Nuk kemi pajtuar, mirë po kemi pas një qëllim përbashkët dhe kemi arrit që të bijim drejt një rezultati dëshiruar nga ne dhe i pranuar nga miqtë tonë ndërkombëtar. Prandaj, unë besoj që tek qartësimi i pozicionit PDK-s, tek miqtë ndërkombëtar, kemi bërë shumë, kemi punuar me kujdes edhe në çështje që kanë qenë shumë ndihshme. Çështja e kryetarëve të komunave në veri dhe veprimet rreth zbutjes së tensioneve në pjesën veriore të vendit, spaku për dy komunat e qeverisura nga Partia Demokratike, kanë qenë 100% të koordinuara me miqtë tonë ndërkombëtar dhe ne pranojmë falënderimet të vazhdueshme edhe nga ambasadat, po edhe nga vizitorët që vijnë nga jashtë, për bashkëpunimin që PDK-ja u ka ofru edhe në momente shumë të vështira. Okay. Besoj që kjo nuk është mjaftueshme, sepse edhe ato dy pjesë tjera të tregon që nevojiten që të jenë aty, mirë po te kjo pjesë besoj që kemi ndërtuar një stabilitet dhe një konsistencë të cilën më tuajmë ta vazhdojmë edhe në të ardhmen.